gjithë. Përshëndetje zonë Zhupa, përshëndetje Blerjana dhe përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni nga platformat online. Duke ju uruar të jeni mirë, dhe ta keni kaluar sa më lehtë këtë periudhë të vështirë të shkaktuar nga pandemia COVID-19, ju ftoj që të jeni pjesë e takimit tonë. Takimi sotëm do të zhvillohet në kuadër të fushatës nga fjala tek veprimi, i cili vjen direkt pas projektit të suksesshëm Laboratori i Debatit mbi Integrimin Europian në auditorët universitarë, i organizuar nga SciDef, Qendra për Shkencë dhe Inovacion, si dhe sigurisht të mbështetur nga Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, e cila erdhi pas debatit universitar për integrimin në BE për të dytin vitradhasi. Gjatë këtyre dy viteve, trajnime të shumta janë zhvilluar për të rritur kapacitetin e studentëve pjesëmarrës në debat, ku këtë edicion të dytë fitues u shpall Fakulteti i Ekonomisë së Universitetit Tiranës. Në dhjetor të vitit të shkuar u zhvilluan një sër takimesh virtuale ku e bëhe mundur dhe rritja e kapaciteteve në bazë të programeve që ishin zhvilluar nga mentorët, kryesisht për integrimin evropian, por gjithashtu duke pasur në fokus arsimin e lartë, duke qenë se vetë fushata e këtij edicioni përqendroi tek angazhimi i të rinjve për të përmirësuar më shumë shoqërinë. Dhe pas kësaj fushate shumë të sukseshme, nisi një etapë e re, e cila ishte fushata nga fjala tek veprimi, ku u vu në jetë nga 8 student, ishin 8 të rinjtë më aktiv dhe më energjik, të cilët kanë qenë shumë të gatshëm për të dhënë mendime dhe rekomandimet e tyre në lidhje me arsimin e lartë dhe si mund ta përmirësojnë ata. Këta të rinjtë u ndanë në dy grupe, ku njëri prej tyre është grupi ynë, i cili përbëhet nga Zalika Gjonemetaj, studentë në Fakultetin e Shkencave Humane, Universiteti Ismail Qemali në Vlorë, Ilir Brasha, studentë në Fakultetin e Ekonomisë, Universiteti i Tiranës, Marlin Muqa, studenti Fakultetit të Drejtësisë, gjithashtu në Universitetin e Tiranës, dhe nga unë, Angela Kokoshi, studentë në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin Luar Rasi. Ne kemi përgatitur një dokument, një analizë për të pasqyruar më saktë se si ka ndikuar pandemia COVID-19 në arsimin e lartë, por gjithashtu duke i dhënë një rëndësi të madhe, një arsimi të qëndrueshëm që të jetë i gatshëm të përballojë dhe sfida që do të vinë pas kësaj pandemie. Duke pasur këtë fokus, ne le të themi dolëm në përfundim se si arsimi i lartë mund të zhvillohet në mënyrë të qëndrueshme dhe në mënyrë të sigurt për të përballuar më pas krizat që do të vinë dhe gjithashtu për të qenë më i gatshëm për të përballuar dhe pandeminë në cilën ndodhemi, ku jo vetëm vendi ynë u gjeti pa përgatitur, por e gjithë bota, si nga ana ekonomike ashtu dhe sociale. Duke ju falenderuar shumë për vëmendjen, ju ftoj që të ndiqni kolegët për detajet e tjera mbi analizën të përgatitur nga ne. Marlin? Faleminderit Angela, përshëndetje zonja Zhupa, përshëndetje të gjithë atyre që po na ndjekin nëpërmjet rrjeteve sociale. Natyrisht që projekti që ne kemi ndërmarr nuk ka vetëm audiencë ose më saktë target group studentët, por ka edhe partitë politike të cilët në këto prakë zgjedhjesh natyrisht që kanë platforma të tyre lidhur me arsimin e lartë dhe rinit dhe rekomandimet tona dhe gjetjet tona gjatë kësaj analize sigurisht që i drejtojnë edhe Partisë Demokratike, partisë më të madhe opozitare në vend. Dhe sigurisht ndaj jush si profesuese e kësaj partije politike dhe uroj që normalisht së bashku të gjejmë një gjutë përbashkët dhe që rekomandimet tona pse jo edhe të pasqyrohen në qeverisjen e Partisë Demokratike nesër në rast ajo i fiton zgjedhjet. Në fjala për ju zonja Zhupa. Faleminderit Marlin, faleminderit shumë edhe për ftesën të gjithëve. Patjetër që për mua është një kënaqësi e veçantë që të mund të marr nga student ekselencë si puna juaj, të marr rekomandime dhe të bëj një bashkëbisedim dhe në lidhje me planet, programin e Partisë Demokratike për arsimin dhe për rinin. Si dy nga shtyllat që ne kemi në programin ton ambicioz për secilën në fush, është një program që me krenari e them që është hartuar duke marr eksperiencën e ekspertëve më të mirë vendas dhe të huaj, dhe 500 ekspertë kanë punuar programin ton,
por konkretisht në fushën e rinisë neve kemi fatin që kemi konsultuar në gjithë Shqipërinë me student, me gjimnazist, me të rinj, të angazhuar politikisht, por dhe të pa angazhuar politikisht që na kanë dhënë sugjerimet për të bërë një plan sa më të mirë që i përgjigjet nevojave të rinisë dhe nevojat e arsimit në Shqipëri. Jam e hapur të dëgjoj përpara se të shpalos atë që ne kemi programuar për mandatin qeverisës, qeverisë Basha 2021-2025. Shumë faleminderit zonja Zhupa, faleminderit shumë për gatishmërinë. Fjala i takon Ilirit, i cili do të na flasi për rëndësinë e arsimit në Shqipëri dhe rëndësinë që arsimi i lartë ka në veçanti për të rinj shqiptar. Faleminderit. Atëherë faleminderit Marlin për fjalën. Ju falenderoj zonja Zhupa që jeni pjesë e këtij diskutimi dhe shpresojmë që bashkë me ju të sigurojmë implementimin e disa nga sugjerimeve dhe rekomandimeve tona që kemi bërë në analizën që kemi zhvilluar në punimin tonë. Tani doja të shtyja diskutimin tek arsimi i lartë dhe rëndësia e tij për zhvillimin ekonomik, sepse të gjithë ne si individ dhe shoqëri jemi të varur nga zhvillimi ekonomik. Arsimi i lartë është një nga përcaktuesit kryesor që ndikon në zhvillimin e kapitalit human. Nga ana tjetër, kapitali human është përcaktuesi kryesor që zhvillon ekonominë, pra ndikon drejt përsëritjes në zhvillimin ekonomik. Nga analiza jonë, kemi marrë në shqyrtim 173 vende dhe kemi realizuar korrelacionin midis kapitalit human dhe të ardhurat për frymë. Nga kjo analizë ka rezultuar që ky korrelacion është i fortë dhe pozitiv, që tregon se vendet që kishin kapital human të vlerësuar më të lartë rezultojnë në të ardhurat për frymë më të lartë. Gjithashtu kjo sigurohet edhe nga studimet dhe vërtetohet nga studimet e tjera empirike dhe ekonometrike të realizuar nga autorë të ndryshëm. Për shembull, Torben, Schellberg dhe Henning tregojnë se kontributi i arsimit të lartë në ekonominë gjermane për vitet 2000-2011 ka qenë 8300 euro për frymë. Gjithashtu, ata tregojnë dhe gjejnë nëpërmjet studimeve ekonometrike që ndikimi i arsimit të lartë ka efekt pozitiv në uljen e papunësisë në afatin e gjatë. APIA në vitin 2017 provon këtë dhe vërtetoni empirikisht që arsimi i lartë ka ndikim të rëndësishëm dhe pozitiv në zhvillimin e ekonomisë dhe në rritjen e ekonomisë dhe gjithashtu tregon që nuk ka diferenca midis vendeve në zhvillim dhe atyre të zhvilluara, që do të thotë se kontributi i arsimit të lartë për nivele të njëjta të arsimit të lartë dhe kapitalit human do të jetë i njëjtë si për Shqipërinë ashtu edhe për Gjermaninë dhe për të gjitha vendet, njësoj për nivele të njëjta të kapitalit human dhe arsimit të lartë. Në lidhje me Shqipërinë ne shikojmë që sipas të dhënave të Instat rezultojnë se individet që kanë arsim të lartë kanë nivele më të ulta të papunësisë sesa individet me arsim të mesëm dhe ata më të ulët. Gjithashtu, për shembull, një aspekt social, dhuna ndaj grave, gratë me arsim të lartë dhe pas universitar janë më pak të predispozuara sesa gratë me arsim të mesëm apo të ulët 8-9 vjeçar. Kështu, sipas këtyre të dhënave, tregohet që arsimi i lartë ka një ndikim shumë të madh si në zhvillimin ekonomik ashtu edhe social. Kjo në bazë të rekomandimeve tona, ne sugjerojmë që të rrit për qeverinë që do dalë pas zgjedhjeve të 25 prillit, të rrisë fokusin e saj në zhvillimin dhe alokimin e burimeve të saj financiare në drejtim të arsimit të lartë. Dhe kjo përputhet pikërisht me programin tuaj elektoral. Por këtu në fakt në një situatë normale do të binim gjithë dakord. Por situata ekonomike e Shqipërisë është e vështirë për shkak të dy faktorëve. Së pari kemi tërmetin e fundit të vitit 2019 dhe gjithashtu pasojnë kryesore të krizës shumë dimensionale të shkaktuar nga COVID-19. Deficiti buxhetor për vitin 2021 parashikohet që të jetë 6.4%. Borxhi publik ka arritur nivelin mbi 80% dhe gjithashtu deficiti buxhetor parashikohet që të jetë i lartë edhe në dy vitet pasardhëse. Si mendoni ju dhe për më tepër, a mendoni ju që do jetë i realizueshëm programi juaj elektoral për rritjen e alokimeve të buxhetit të shtetit drejt arsimit të lartë në këtë mënyrë, edhe pse situata është e vështirë shumë domethënë ekonomikisht dhe Shqipëria gjendet në një pozicion jo të favorshëm për shkak të situatës së rëndë ekonomike. Faleminderit. Faleminderit shumë Ilir. Nuk mund t'i heq asnjë presje atyre që theti dhe më vjen mirë që keni bërë një studim të thelluar për lidhjen midis kapitalit njerëzor human dhe të ardhurave që ka shoqëria dhe zhvillimit ekonomik të shoqërisë. Është e vërtet situata ekonomike sot është e rëndë, është një situatë
e rënduar ku shumica e ekonomisë është duke vuajtur dhe duke vuajtur çdo qytetar, janë duke vuajtur bizneset, janë duke vuajtur të rinj që po tentojnë të ikin në çdo formë të largohen nga Shqipëria, por jo sepse nuk ka para për t'u alokuar në buxhetin e arsimit apo nuk ka para që shteti të vënë në dispozicion për njerëzit, por sepse parat e qeverisë, parat e buxhetit të shtetit kanë shkuar në drejtim që nuk i shërbejnë ekonomisë, nuk i shërbejnë arsimit, nuk i shërbejnë rinisë. Parat deri më sot në këtë qeveri se që kemi pas në 8 vjet, dhe ju e dini, këtu nuk jam duke bërë politikë, jam duke thënë thjesht një realitet, kanë shkuar për koncesione, kanë shkuar për abuzime nga më të mëdhajat, ju keni parë se si donin 20 milion euro për një kilometër rrugë, koncesione fantazm, sterilizimi, check-upi, koncesione rrugësh, vendosje trarësh në rrugë, 7.2 miliard është abuzimi që kanë nxjerr KLSH-ja vetëm nga zyrtarë të papërgjeshëm të cilët abuzojnë duke zgjedhur ofertën më të lartë, abuzojnë duke mos bërë tendera, pra parat janë. Parat janë për të investuar atje ku duhet. Dhe gjëja më e mirë që mund të investojmë është të investojmë tek rinia dhe tek arsimi dhe për gjitha ato arsye që the dhe ti më lartë. Mjafton të të sjell një shembull. 110.000 euro i duhet shtetit shqiptar për të arsimuar një mjek ose një infermier në periudhën 5 vjeçare. Dhe mbasi harxojmë gjithë këtë sasi parash, si shtet neve marrim mjek dhe infermier që dëshirojnë të ikin dhe bëjnë gjithçka për të ikur dhe për ta investuar kapitalin e tyre njerëzor në Gjermani apo në një vend tjetër. Ne nuk jemi të aftë që t'i mbajmë këtu profesionistët, nuk jemi të aftë që t'i krijojmë kushte e pune këtu për disa arsye. E para, sepse i trajtojmë, nuk i trajtojmë në bazë të meritokratisë, por i trajtojmë në bazë të lidhjeve të tyre nepotike apo politike. Që do të dhe t'i jesh mësues, dhe t'futesh mësues, dhe t'futesh mjek, dhe t'futesh në një pozicion, dhe t'futesh policë, këtu në çdo pozicion, në Shqipëri deri më sot duhet të jeshe o antar një forcë politike, o të kishe një mik fuqishëm, ose një rast të kishe të dyja dhe të jep edhe para. Në momentin që ti e shkëput këtë gjë, dhe programi jonë është një program që do të bazohet tek meritokracia dhe tek dhënja e të drejtës e atyre që meritojnë dhe më të aftët të kenë mundësi të marrin pozicionet e tyre të punës, sidomos kur vjen puna tek pjesa shtetërore, pra të punësimi që bën shteti si punëdhënës në spitale, apo në shkolla, apo në polici, sepse privati e ka bërë gjithmonë, ka zgjedhur gjithmonë më të mirët, shteti ka çeduar deri tani duke zgjedhur jo në bazë të kritereve, por në bazë të lidhjeve të tjera. Duke e çuar këtë te meritokracia, ne do të ndihmojmë që më të shkolluarit, ata që kanë kontribuar, ka kontribuar edhe shteti për formimin e tyre, të qëndrojnë këtu, të investojnë këtu, por të ofrojnë dhe shërbime më të mira publike, sepse njëri që ka marrë me merit, njëri që është i shkolluar, njëri që është i aftë, do t'i bëj shumë më mirë edhe vendit të punës që po bëjmë, por shumë më mirë dhe shoqërisë, pavarësisht nëse këta janë të djathtë apo janë të majtë, sepse ai po investon edhe mundin e vet, dijen e vet, po vë egon e tij. Në momentin që i detyrohet vetes së ti dhe profesionalizmit të ti, atëherë do të qëndroj profesional deri në fund. Në momentin që i detyrohet një shefi që ka vendosur aty me lek dhe që mund ta heqë sa herë të dojë pra pa një status, atëherë do të bëj, do të cilët edhe ai me njerëzit në një mënyrë jo korrekte, sepse nuk i varet e ardhmja e tij nga njerëzit. Ne kemi vendosur në programin ton, aktualisht buxheti i arsimit është 2.4% e GDP-s shkon për arsimin. Ne kemi vendosur që 5% e GDP-s të shkoj për arsimin, të jetë e vendosur me fokus arsimin. Dhe mendojmë që jemi duke bërë një gjë shumë të mirë, e cila me kalimin e kohës mund të shtohet, sepse arsimi është baza e një shoqërie moderne, një shoqërie që prodhon, e një shoqërie që krijon, e një shoqërie qytetare që
ka mundësi të eci përpara në zhvillimin ekonomik, social, por edhe në qasjen ndaj politikës. Njerëzit më të arsimuar, juve nuk e keni parë, por njerëzit më të arsimuar janë edhe ata që janë larg militantizmeve politike dhe janë edhe ata që kërkojnë më shumë llogari nga politika dhe mund të bëjnë dhe politikën më të mirë. Dhe unë jam në Partinë Demokratike sepse Partia Demokratike e ka këtë si bazë, si vlerë, që njerëzit të bashkohen partisë duke e kërkuar që të bëjnë më të mirën, pra duke e kërkuar që partia të përgjigjet nevojave të njerëzve dhe jo i bashkohen partisë për të marrë ndonjë pozicion nga partia politike. Për shumë, unë tani ndodhem në Sarandë për shkak të fushatës elektorale se jam numri 2 i listës Qarku të Vlorës. Në Sarandë, Universiteti i Sarandës, që është quhet deg e Universitetit të Tiranës, është katandisur si mos më keq. Janë mbyllur degët, nuk ofrojnë mësimdhënien për studentët e Sarandës, për shumë këtu është mbyllur infermeria, ndërkohë që vetë spitali i Sarandës ka shumë nevojë për infermierë, është kthyer nga spitali bashkiak, është kthyer si një ambulancë shanti, që do të thotë investimi në arsim është investim që po i bëjmë për gjithë qytetin. Qoftë këtu do kishte degë dhe ne premtojmë që do ta fuqizojmë Universitetin e Sarandës, do të shtojmë degë dhe do shtojmë studentët që do të pranohet dhe do të jetë detyrimi i buxhetit të shtetit për të ndihmuar, atëherë ne do të ndihmonim dhe gjithë kapitalin njerëzor në Sarandë, por dhe gjithë ekonominë e këtij qyteti, po marr shembull konkret me që jam këtu, po kështu është për gjithë Shqipërinë. U mbyll Universiteti i Kuksit, pra ju e keni parë se kush ka qenë qasja e kësaj qeverie ndaj dijes, ndaj universitetit. Ka qenë një qasje, mbyllen degët e universiteteve, rriten tarifat shkollore për studentët dhe nga ana tjetër nuk i lejon, dhe ndoshta ne do të flasim më pas për sistem, nuk i lejon që as të zgjedhin dhe të shkollohen në preferencën që ata kanë dëshirë për shkak të atij sistemi që ka vendosur për zgjedhjen e preferencave. Da e them që keni mbështetjen e plot në programin e Partisë Demokratike që arsimi do të jetë fokusi jon dhe arsimimi i të rinjve do të jetë detyrimi ynë ndaj shqiptarëve. Shumë faleminderit zonja Zhupa. Pjesë e studimit tonë nuk ka qenë vetëm ndikimi, le të themi, pandemisë në arsim apo sfidat që arsimi i lartë shqiptar ka patur sidomos të vitin e fundit, por edhe analiza dhe nxjerrja e rekomandimeve për ligjin për arsimin e lartë që sigurisht ka qenë një ligj shumë i kontestuar qoftë nga opozita, pra nga Partia Demokratike, por edhe nga aktorë dhe faktorë të tjerë shoqërisë civile apo të medias. Për këtë pjesë, flasi Zalika, studente në Universitet në Vlorës. Zalika, fjala për ty. Faleminderit Marlin, përshëndetje dhe një herë të gjithëve. Faleminderit zonja Zhupa që jeni sot këtu me ne. Për të vazhduar, në vazhdim të asaj çfarë u fol nga Iliri, por edhe për të hyrë më në brendësi të situatës, do të doja të fokusohesha te ligji për arsimin e lartë. Do të më pëlqente ta nisja me autonominë dhe vendimarrjen në universitet. Më specifikisht do t'i referohem bordit të administrimit si një organ i cili luan një rol tepër të rëndësishëm në funksionimin dhe përbërjen si administrative ashtu dhe financiare të universiteteve publike. Duke i referuar në funksionet të tjera që ligji i jep këtij organi, do të citoja edhe përcaktimin e rregullave për shpërndarjen e të ardhurave që vetë universiteti garanton, si dhe me propozimin e Senatit akademik bën vendosjen e buxhetit vjetor dhe afat mesëm të institucioneve dhe mbikëqyrjes zbatimin e tyre. Në vazhdimsi, po ky ligj përcakton se bordi i administrimit do të përbëhet nga 7 anëtar, ku përfaqësimi në bordin e administrimit, si për universitetet, ashtu dhe për ministrin, ligji e vendos duke ju referuar buxhetit afat mesëm që vetë universiteti do të garantoj. Çka do të thotë se, në qoftë se universiteti arrin të mbledhi 50% të buxhetit afat mesëm, atëherë numri i përfaqësuesve që universiteti do të ketë në bordin e administrimit do të jetë 4, ndërsa ministria përgjegjëse për arsim do të jetë 3.
Në të kundërt, në qoftë se universiteti arrin të për të mbledhi më pak se 50% i buxhetit afatmesëm, atëherë numri i përfaqësuesve në bordin e administrimit do të jetë 3 dhe i ministrisë do të jetë 4, gjë e cila kjo procedurë duke të hapë asgjë shkel autonominë e universitetit dhe në të njëjtën kohë tregon që rrit ndikimin e pushtetit ekzekutiv në universitet. Duke ju referuar edhe praktikave të shtetit, të praktikave të mira të shteteve të Bashkimit Evropian, por dashur dhe të rajonit, më konkretisht ne kemi marrë rastin e Kosovës, ku Këshilli Drejtues në Kosovë, i cili është analog i Bordit të Administrimit në rastin ton, ka parashikuar që në Këshillin Drejtues të ketë një numër më të madh të përfaqësuesve që vijnë nga stafi akademik të zgjedhur nga Senati Akademik. Duke marrë parasysh analizën, po dhe duke ju referuar dhe praktikës të shtetit të Kosovës, por dhe të shteteve të tjera, ne konsiderojmë të nevojshme shfuqizimin e kësaj pike në ligj dhe zvendësimin e asaj me një rregull të ri ku do të parashikonte që në bordin e administrimit të rritej numri i përfaqësuesve që do të vinin nga stafi akademik. Zonja Zhupa, duke u nisur nga analiza e lartë përmendur, dali në konkluzionin që kjo është autonomia që deri tani ligji për arsimin e lartë 2015-s i ofron universiteteve. Partia Demokratike, çfarë nuk kupton me autonomi për universitetin dhe çfarë rregulli konkret ligjor do të përdori për të arritur dhe garantuar një autonomi më të gjerë për universitetet? Shumë faleminderit. Më vjen mirë që je edhe nga Universiteti i Vlorës, ndoshta edhe votuese në qytetin nga je. Unë me origjinë jam nga Trejasi, po jetoj, jam lindur dhe rritur në Vlorë, kështu që jam votuese në Vlorë. Okej. Okay. Dhe më mirë tani që kam edhe një votuese të qarku tim, atëherë përgjigja kam dy fish përgjigjesin. Në fakt ne kemi thënë që në periudhën ndoshta përpara protestave të studentëve, ju mbani mend protestat e studentëve kishin të bënin edhe me ligjin e arsimit të lartë, përveç gjithë problematikave që kanë sot universitetet, dhe ka qenë është një premtim, një plan i Partisë Demokratike dhe një angazhim konkret edhe i kryetarit Basha, por dhe i gjithë grupit që merret me arsimin, jo vetëm shfuqizimi i kësaj pike që ti thua në ligjin e arsimit të lartë, por ndryshimi total i ligjit të arsimit të lartë dhe shfuqizimi i këtij ligji të arsimit të lartë që ne kemi. Konkretisht, çfarë kuptojmë ne dhe kush është ideja jonë për ligjin e arsimit të lartë? Do ta filloj me autonomin, me që e fillove dhe ti me autonomin e universiteteve. Është e papranueshme që universitetet të kenë lidhje varësie me këto kleçkat 50% buxhet më shumë, 50% buxhet më pak nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, sido që të quhet apo e sporteve, rinit varet se si do të quhet kur ta kemi ne. Është e papranueshme vetë faktin sepse ministri është një person politik. Është një person politik i cili ka një bindje politike, i cili ka një program politik, ndërsa universitetet janë institucione të depolitizuara, institucione që duhet të ruajnë autonomin e tyre për të mirë të shoqërisë. Politika ndryshon, ministrat ndryshojnë, por universiteti duhet të ketë një garancin që po ofron dije, garancin që po i shërben studentëve, garancin e autonomisë edhe financiare dhe sigurisë edhe financiare të pedagogëve të universitetit, të drejtuesve të universitetit dhe asnjë varësi, sidomos varësia financiare, pastaj të jep varësi në gjithë halkat. Ju e dini që po patë varësi financiare, sikur dhe nga burri të kesh varësi financiare, nuk merë do të vendimet që do doje. Jo më nga halkat si ministria, apo kryeministri, apo e tjerë. Që do thot, autonomia për ne është prerogativa e parë dhe detyrimi jon i parë për t'ja u kthyer universiteteve. Dhe kjo vjen duke ulur numrin e përfaqësuesve që ka shteti, ministria në bordin e administrimit të universiteteve. Dhe unë mendoj që do tjetë dhe një rikonceptimi bordit të administrimit duke i dhenë pushtet edhe fakulteteve brënda universitetit.
vetë universitetet në Shqipëri, për ata që njohin janë pedagogë në Universitetin Shtetëror, kanë edhe brenda llojit problematika se sa përfaqësohen fakultetet të ndryshme brenda të njëjtit universiteti, sa rol kanë pedagogët, brenda vendimarrjes së universitetit, sa të fuqishme janë departamentet në rolin e tyre dhe se sa kompetenca financiare ju lihet departamenteve. Se thuhet që qendra është departamenti dhe qendra vërtet e mësimdhënies edhe e punës është departamenti, por nuk e kanë kthyer departamentin në qendrën e autonomisë financiare, që departamentet të kenë vetë fonde financiare për të bërë kërkim shkencor, për të administruar elemente të punës kërkimore me studentët, por thjesht është qendra e universitetit, por pa pasur buxhet dhe pa pasur mundësi të autonomisë financiare. Nga ana tjetër, ne do të ndërhyjmë në ligjin e arsimit të lartë edhe për rolin që u jepet studentëve në vendimarrjen e universiteteve. Studentët sot që ne flasim janë realisht të papërfaqësuar dhe zëri i tyre nuk dëgjohet në organet drejtuese të universiteteve, në organet drejtuese të fakulteteve. Në shumicën e rasteve kanë qenë edhe zgjedhjet fiktive, si zgjedhjet e bëra në kohë pandemie, sepse ti je në kohë pandemie kur studentët janë shumica duke zhvilluar mësimin online dhe ndërkohë universiteti i Tiranës dhe ju jeni një, bënte zgjedhje për të zgjedhur drejtuesit dhe për të zgjedhur dhe përfaqësuesit e studentëve. Dhe ky është një efektivitet i madh vetëm e vetëm për të shmangur rolin real që duhet kenë studentët si pjesa më vitale dhe si pjesa e prekur drejt për drejt nga funksionimi i një universiteti, i një fakulteti. Studentët janë pjesa ose më vitale, ata që e bëjnë universitetin universitet. Kështu që ne dhe këtë pjesë do ta prekim duke i dhënë më shumë fuqi, më shumë vendimarrje, më shumë përfaqësim në numra, më shumë të drejtë dhe zë në vendimarrje të studentëve. Mendoj që e meritojnë studentët dhe janë shumë të aftë që të marrin vendime për gjëra që i prekin drejt për drejt. Sepse si procesi mësimor, si mënyra se si bëhet vlerësimi, si kalendari, po them akademik, çdo gjë i prek drejt për drejt studentët dhe studentët janë të fundit që pyeten ose në rastin më të keq nuk pyeten fare. Dhe kjo duhet të ndryshojë dhe ndryshon shumë mirë, mjafton që të marrësh modelet e vendeve të tjera që kanë të institucionalizuar rolin që ka studenti dhe mundësitë që ka studenti për të ndikuar brenda universitetit. Nga ana tjetër do ndryshojmë dhe ndoshta nuk e di sa interes keni, por do t'ja them edhe këtë. Do të ndryshojmë pjesën e që lidhet me pedagogët, me titujt degradat e pedagogëve. Është e çuditshme se si i kanë bërë ndarjet, për shembull një pedagog i jashtëm, po ja u them thjesht për ta ditur, një pedagog i jashtëm që të marri titull nga doktor, profesor i asociuar, i duhen 8 vjet. Ndërkohë që është titullar i lëndëve, njësoj si një pedagog i brendshëm, i të cilët i duhen 5 vjet për të kaluar nga doktor në profesor i asociuar. Një pedagog i jashtëm në Universitetin e Tiranës bën të njëjtat lëndë, po them, është titullar, se është e rëndësishme që ti të jesh titullar, ndoshta bën edhe punë të tjera kërkimore me shoqata, me organizata dhe ndaj ka kaluar i jashtëm dhe nuk është më pak i vlefshëm për sistemin se sa një pedagog i brendshëm i Universitetit të Vlorës apo Universitetit të Gjirokastrës titullar me të njëjtat lëndë. Dhe thjesht është vendosur një kozgjatje fiktive dhe këtë po ja u tregoj se sa shumë probleme ka ligji i arsimit të lartë edhe pa drejtësi dhe për studentët dhe për pedagogët. Gjithashtu tek ligji i arsimit të lartë neve do të ndryshojmë edhe sistemin që kanë vendosur, sistemin e provimeve, e këtyre formularëve, e këtyre po them rebuseve, se është bërë si një lloj me rebus, se ti nuk e di ku do të dalë shkolla, ku do fitosh, kush është formulari i parë, kush është formulari i dytë. Nëse ke preferencë të parë apo ti duhet të shkosh me detyrim, ndryshe ngelesh pa shkollë, të thonë që ke fituar në një universitet privat, ndërkohë që universiteti privat ka tarifa shumë më të larta dhe çfarë do të thënë ke fituar në universitet privat, unë shkoj dhe regjistrohem një universitet privat, dhe gjithë kjo loja me regjistrimet edhe çuditërat që kanë ndodhur që
student nxënës të gjimnazistë në mesatare vjet që ngjeleshin pa shkollë këtu dhe fitonin jashtë shtetit, do të marrin fund dhe do të kthehet një sistem ku merita, preferenca do të jenë dy binarët bazë me të cilat gjimnazistët do të shkojnë në shkollën e lartë. Por ne nuk do të bëjmë asnjëherë ndryshime të njëjtshme që ndikojnë brezin e sa po dalë. Do të thënë, ne marrim qeverisje, nuk mund të ndryshojmë sistemin për këta që janë dhe kanë punuar me këtë sistem. Gjithmonë gjëra do të bëhen në afat qartë dhe gjëra që i ndihmojnë gjimnazistin që të jetë i qartë për sistemin e tyre të hyrjes në shkollë, për sistemin e vlerësimit për universitetet, në mënyrë të tillë që të marrin atë që duan, degën që duan, degën që preferojnë dhe degën që kanë aftësi për ta arritur. Do shta zgjata shumë, po më pëlqen kjo pjesa e ligjit të arsimit të lartë, jam marr posaçërisht edhe për shkak të ashtu profesionit dhe ju garantoj që me planin që ka Partia Demokratike fitojnë studentët dhe fitojnë pedagogët dhe fiton universiteti sepse bëhet një qendër kërkimi, bëhet një qendër autonome dhe vërtet do t'i japë frymarrje gjithë shoqërisë. Faleminderit zonja Zhupa. Në fakt një nga kritikat përpos sënimit parimit të autonomisë universitare që opozita i ka bërë ekzekutivit ka qenë edhe karakteri klientelist i këtij ligji. Partia Demokratike gjithashtu ka deklaruar se me qeverinë e saj do të ketë një ligj të ri për arsimin e lartë. Çfarë raporti dhe çfarë qasje do të ketë qeveria e re me universitetet private? A do t'i përfshi qeveria e Partisë Demokratike universitetet private në grupet e interesit apo në grupin e ekspertëve që do të punojnë me këtë ligj? Pra, a do të ketë një lloj konflikti interesi që nesër pas nesër mund të përdoret edhe në media kundër jush? Shiko, unë e përmenda sikur ta dija pyetjen më pas, e përmenda se si kanë arritur të thonë dhe ne kemi thënë me të drejtë që është një ligj klientelist, se si qeveria fut në të njëjtën, po them kut, në të njëjtën lojë, në të njëjtën zgjedhje apo preferencë universitetin privat, që në fund është një biznes privat, i cili ka tarifa shumë të larta në krahasim me atë që përballon ndoshta ekonomia shqiptare, e fut me universitetin publik dhe ti thotë ke fituar në universitet privat. Unë jam, më thënë, e djata, po ta merrni, është pro biznesit, është pro universitetet private. Në kohën e qeverisjes demokratike janë hapur universitetet private. Nuk kemi asgjë kundër që të ekzistojnë universitetet private, që të prosperojnë dhe universitetet private. Por ne jemi kundër që të detyrohet studenti, që të detyrohet gjimnazisti, që të shkojë dhe të studiojë me domosdoshmërinë një universitet privat, ose ndryshe ngelet pa shkollë. Shteti në konkurset që duhet bëj, duhet mbaj përgjegjësi dhe duhet bëj konkurset që lidhen me universitetin publik, sepse shteti ka drejt për drejt detyrim të përgjigjet për arsimin publik dhe për universitetin publik. Universiteti privat me mbështetjen aq sa është brenda normave dhe ligjeve që ka një shtet normal, si që marrë në të gjithë vëndet e tjera, ku universiteti privat është partner ndo njerë me universitetin publik, do shta ofron edhe dek që nuk i ofron universiteti publik, ka dhe marveshje bashkunimi her pasere universitetet private me universitetet publike, por zgjedhja e gjimnazistëve duhet tjetë zgjedhje e lirë dhe jo imponuar nga shteti për të zgjedhur universitetin privat. Ne për këtë kemi qënë kundër, kemi qënë kundër sepse ti nuk mund të bësh një sistem që t'ja imponosh gjimnazistit, t'ja imponosh studentit të ri, që të zgjedhi detyrimisht universitet privat me tarifa X apo Y. Kjo ka qenë gjithë kundërshtia dhe gjithë, po them, shfaqja jon hapur, kundër, sepse ne nuk jemi kundër asë universitetet private, thash shumica kanë marrë licenca dhe janë hapur gjatë kohës Partisë Demokratike, asë një lloj aktiviteti tjetër privat, jemi parti liberale, parti e djathtë,
parti e liris, parti që e pëlqejmë si përmarrjen e lirë, e dim që sjellin zhvillim dhe universitetet private, unë vetë kam punuar në universitet privat para se të kaloja në universitet shtetëror, pra nuk është fare çështje që ne jemi kundër privatit, jemi përmbylljen e privatit, apo jemi kundër pasi së shtetit jemi përgjitha privat. Ne jemi që shteti ka detyrim të përgjigjet për shërbim publik dhe të krijoj kushtet privatit për një gardë të ndreshme, por jo të detyroj studentin që ose të shkojnë në universitet privat duke thënë që ti ke fituar atje, ose të ngelet pa shkollë. Shteti duhet të ketë detyrim të ofrojë arsimin publik për çdo gjimnazist, për çdo student që ka dëshirë, që ka vullnet, që ka aftësi për të ndjekur arsimin e lartë. Dhe për sa i përket pjesës së dytë, që ju tha që do të jenë ata pjesë e tryezave të konsultimeve për ligjin e ri të arsimit të lartë, unë mendoj që universitetet private dhe jam e bindur për këtë, kanë profesora shumë të mirë, të nderuar, të cilët kanë eksperiencë edhe në pjesën e hartimit të ligjeve, por në pjesën e arsimit të lartë, të cilët mund të japin patjetër kontribut sepse janë grupe interesi, por nuk do të jenë universitetet private për shkak të lidhjeve të klienteliste me kryeministrin që do të vendosin ligjin e arsimit të lartë. Po të jenë një nga njerëzit që marrin pjesë në tryezat e organizuara nga Komisioni Parlamentar i Arsimit, nga Ministria e Arsimit nesër, për të marrë një vendimarrje në shërbim publik, për të dëgjuar dhe ata si faktor. Por jo që të jenë ata vendimarrës në bazë të parave që i çojnë kryeministrit të ardhshëm apo ministrit apo lidhjeve të tjera klienteliste që mund të kenë me njëri tjetrin. Këtë ja u garantoj sepse modeli Basha nuk ka asgjë të bëjë me modelin Rama në as edhe një pikë. Kështu që nuk do të ketë as të bëjë asgjë me lidhjet klienteliste me çdo privat që do të ndikojë në vendimarrjen publike. Kjo merr fund me 25 prill dhe kryeministri i ri Lulzim Basha është kryeministri që do të vërë interesin e qytetarëve, në këtë rast interesin e studentëve të pedagogëve, përpara çdo interesi tjetër klientelist apo të çdo oligarku, qoftë ky mediatik, universitar apo ekonomik. Faleminderit zonja Zhupa, ju pak parë të pjesën e kërkimit shkencor dhe natyrisht që edhe këtë pjesë ne kemi trajtuar në studimin ton, për më gjatë dhe për më tepër do të flasi Faleminderit Marlin për fjalën përsëri. Edhe ju zonja Zhupa e përmendët dhe ecë këtë kërkimin shkencor si një nga pikat kryesore në programin tuaj, të cilin doni ta ndryshoni. Ai është shumë i rëndësishëm për zhvillimin e shoqërisë dhe ekonomisë, duke qenë se disa nga arsyet kryesore mund të jenë si rritja e kapacitetëve në njëri, studimi politikave që mund të ndërmerren dhe efikasiteti i tyre, gjetja e shkaqeve dhe pasojave të një problematike apo diçka e të caktuar. Komisioni Evropian vlerëson Shqipërinë në lidhje me këtë aspekt, në lidhje me kapitullin e shkencës dhe kërkimit në fazën fillestare të zhvillimit të saj, përkatësisht me 1 nga 5 pikët e mundshme, duke qëndruar kështu më poshtë se gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor në këtë klasifikim përpos Kosovës. Gjithashtu shpenzimet e drejtuara në këtë në kuadër të kërkimit dhe shkencës janë shumë të ulta krahasuar me objektivin që kërkon Bashkimi Evropian që të arrijë për 1% të GDP-s. Në vitin 2020 pjesa e këtyre shpenzimeve ishte vetëm 0.0135%, duke shënuar një rritje prej 266% nga viti 2019, por duke qëndruar shumë larg objektivit për 1% të kërkuar nga Bashkimi Evropian. Siç e përmenda edhe në pjesën e parë, tek arsimi i lartë situata është shumë e vështirë ekonomike. Për këtë arsye, ne sugjerojmë që norma e rritjes vjetore të kërkimit të shpenzimeve për kërkim shkencor të jetë 54% në mënyrë që për një fashë kohore prej 10 vitesh të arrijet niveli 1% i GDP-s pa dëmtuar kështu buxhetin e shtetit. Ju, si Parti Demokratike, çfarë keni konkretisht për të ofruar në zhvillimin e këtij sektori kaq të rëndësishëm si për ekonominë ashtu edhe për shoqërinë dhe efikasitetin, sepse kërkimi shkencor bën të mundur edhe marrjen e politikave të duhura në çdo fushë të jetës dhe jo vetëm në ekonomi. Ju çfarë keni menduar konkretisht në lidhje me këtë sektor dhe gjithashtu si mund të arrihet ky nivel i caktuar dhe nëse do merret përbas ky sugjerim i jonit?
Faleminderit. Shumë faleminderit Ilir, që gjithmonë je sakt. Kërkimi shkencor, unë përmenda edhe vetë kur flisja për departamentet, për rolin e departamenteve, kërkimi shkencor është një nga bazat dhe është shumë e rëndësishme, jo vetëm për arsimin, por edhe për politikë bërjen. Që ti të bësh politika të mirë menduara, që ti të marrësh vendimarrje të duhura, ti duhet të kesh edhe studime të bazuara në kërkime shkencore për atë që ti bën. Këtu kemi vuajtur nga vendimarrje deri më sot, ndoshta në 30 vjet, nuk dua t'i bëj pan, nga vendimarrje personale, kështu e mendoj unë, kështu e gjykoj unë, kështu e mendon një grup ekspertës që ulen dhe qajnë hallet si një kafe aty dhe mendojnë se çfarë do të bëjmë për politikat zhvillimore të turizmit apo të bujqësisë etj. Në dikasteret shtetërore dhe nuk marrin për bazë dhe nuk kërkojnë ndihmën e kërkimit shkencor për një fushë, për një fushë tjetër, për një parametër që kërkohet. Dhe vëmendja e Partisë Demokratike do të jetë vërtet kthimi nga kërkimi shkencor. Neve unë modestisht e them që edhe në programin që kemi bërë, programin elektoral, planin elektoral që kemi bërë, sidomos për pjesën ekonomike, për pjesën e bujqësisë, ne kemi bërë mirëfillazi, ekspertët tanë kanë bërë një kërkim shkencor për të parë se ku do të arrijë GDP-ja, çfarë themi me këtë përqind, çfarë do ndodhi me taksën e shesë po të marrim, ku do jenë të ardhurat e tjerë, sepse vetëm kështu ti mund të bëje plane konkrete dhe ti mbaje ato plane dhe angazhime para qytetarëve. Deri tani kemi funksionuar me fjalë të përgjithshme, shëndetësi, falas, legalizime, falas, asgjë me fatura dhe me kosto. Mua vjen keq që kërkimi shkencor të degradonte në këtë pikë, sepse këtu peshku thonë qelbet nga koka. Këtu kemi ministra, deputet, që janë me plagjatura të doktoraturave të tyre, të temave të tyre, dhe normalisht nuk e njohin dhe nuk e kuptojnë rëndësinë që ka kërkimi shkencor. Kur të kemi njerëz që vërtet e dinë të rëndësinë e kërkimit shkencor, njerëz që i kanë mbaruar ato shkolla dhe ato doktoratura me shumë mund, dhe e di çdo të thotë të bësh kërkim shkencor, të nxjerrësh studentët të bëjnë anketa, të marrësh rezultatet, të përpunosh, të bësh krahasim në indikatorëve etj. Atëherë vërtet do ta vlerësojnë në kërkimin shkencor. Dhe ndoshta edhe gjithë kjo qasje që kanë qenë kundër kërkimin shkencor ka qenë pikërisht sepse neve si në parlament, si në qeveri nuk kemi pasur në një nivel njerëzish intelektual të cilët ta po them ta përqafonin edhe idenë e kërkimit shkencor. Mua vjen për të ardhur keq edhe roli dhe këtu do rishikohet dhe e premtoj këtë sepse është një plan angazhim, roli që ka Akademia e Shkencave sot. Ju lutem se edhe koha nuk na premton, domethënë tek pjesa e programit se çfarë do bëj opozita në lidhje me kërkimin shkencor. Pa tjetër. Atëre, po dalë direkt në temë. Opozita premton, opozita, qeveria e ardhshme, kryeministri i ri Lulzim Basha, ne kemi në fokus kërkimin shkencor, fondet e bashkimit evropian dhe një nga objektivat, ne nuk e kemi thënë kot që një objektiv madhor është objektivi integrimit në bashkimin evropian, sepse të krijon mundësinë edhe për përfitjen e sa më shumë fondeve, sidomos në pjesën e kërkimit shkencor, sidomos në pjesën e zhvillimit, të cilat do të alokohen edhe tani si vend kandidat që jemi, por edhe më pas si vend antar, sistemimin edhe përfundimisht të pjesës së plagjaturave dhe të pjesës së pseudo kërkimit shkencor, një herë e mirë për të vënë një sistem filtri dhe një sistem po them meritokracie, një sistem pikëzimi edhe për pedagogët që lidhet me kërkimin e tyre shkencor në mënyrë të tillë që të shtynë në kërkim shkencor, ashtu si edhe financimet që lidhen me kërkimin shkencor. Forcimi i një agjencie e cila bën të mundur fokusin tek kërkimi shkencor edhe për te aulave të universiteteve, gjithashtu Akademia e Shkencave ka nevojë për një reformim dhe duhet të ketë një reformim. Sot kemi një akademi shkencash edhe me kryetar të pa
pa dekretuar, që më shumë kalon kohë televizive për të marrë me njëri tjetrin, se sa prodhojnë shkencë apo bëjnë kërkim shkencor në dobi të zhvillimit të shoqërisë. Mendoj se era shkurt mjaftueshëm. Faleminderit zonja Zhupa. Tani vim te fokusi kryesor i studimit ton, që është ndikimi i pandemisë në arsimin e lartë. Për këtë pjesë do flasi sërish Zalika. Faleminderit edhe një herë për fjalën, Marlin. Atëherë, paraprakisht, para se të dishim të pjesa e impaktit që ka pasur COVID-19 në arsimin e lartë, zonja Zhupa, do të doja që të më lejë doni të bëja dy propozime në lidhje me pjesën që dhe ju përmendët me përfaqësimin e studentëve në bordin e administrimit. Do t'ju kërkojmë që në momentin që do të bësh sfuqizimin e këtyre pikave të merrit në konsideratë rritjen e përfaqësimit të 20-25% të studentëve në bordin e administrimit dhe gjithashtu sfuqizimin e disa pikave në përkatëse në VKM, të cilat do të bënin të mundur në kandidimin e studentëve për përfaqësim në bordin e administrimit, duke hequr kështu mundësinë e ndikimit të pushtetit ekzekutiv në të. Gjithashtu, Jan Zhupa, një ndikim të madh që pavarësisht faktit që pandemia solli dëmet më dha në gjithë botën, një ndikim të madh ajo solli në arsim dhe konkretisht në Shqipëri. Le të themi që arsimi gjatë periudhës pandemia e kapi tepër të papërgatitur, duke u nisur që nga fakti që Shqipëria vuan në lidhje me momentin e vendosjes që do të për zhvillimin e arsimit do të bëhej në distancë, nuk kishim një parashikim ligjor për të. Vinim nga një vakum ligjor i cili mund ta vërtetojmë edhe nga fakti që studentë ndryshëm, të cilët kishin zhvilluar mësime në mënyrë të njëjtë jashtë shtetit, në të njëjtat forma, kur vinin në Shqipëri kishin probleme me një në krediteve apo dhe të njëjës së diplomës. Në vijushmëri, problemet ekonomike që popullësia shqiptare mbarte bëntin të pamundur studentët që të bëjeni, të kishin të mund të merrnin pjesë në zhvillimin e mësimeve online. Kjo bëri u bë pengesë më pas edhe në zhvillimin e një mësimi efikas, gjithëpërfshirës dhe elastik. Them efikas sepse Shqipëria renditet në ato vende ku ka numrin më të ulët të cilësisë internetit dhe të shpejtësisë së tij. Renditet në një nga shtetet me shpejtësinë e internetit dhe cilësinë e tij më të ulët në vendet e Bashkimit Evropian. Them efikas zonja Zhupa gjithashtu sepse gjatë periudhës së pandemisë, në periudhën, flas për periudhën mars-prill të 2020-s, universitetet u detyruan që të mbylleshin dhe të fillonin hapjen e dhënies së mësimit online 2 deri në 3 pas 2-3 javëve të para. Kjo pasi gjatë periudhës që duhet të bëj kthimi i mësimit në distancë, u ndeshën me probleme të tipit të rritjes së infrastrukturës në informatik, zhvillimi i bazës së dhënave të studentëve, sikurse dhe vlerësimi paraprak i mënyrës së përgatitjes së materialeve didaktike. Ajo që u vëre ishte dhe mungesa e zhvillimit të trajnimeve të pedagogëve, por edhe të studentëve për të dhënë një mësim akoma dhe më efikas. Si pas studimeve u treguar që pedagogëve vetëm ju ishin dhënë një paket e cila përmbante mënyrën e shpjegimit të zhvillimit se si do të përdorej programi i cili ishte përzgjedhur, por në asnjë moment nuk ju nënshtruan trajnimeve të nevojshme për të rritur aftësitë e tyre teknologjike, duke u nisur kjo edhe nga fakti sidobishmëri për faktin se Shqipëria jo nuk e njihte zhvillimin e mësimit në distancë, por pedagogët ndeshëshin me një mungesë praktike të ofrimit të këtij lloji leksioni. Nisur nga çfarë paraprimi sipër, unë do të doja t'ju propozoja gjithashtu ashtu që nën drejtimin e Ministrisë të Arsimit, në bashkëpunim me donatorët apo organizatat të cilat punojnë në aftësitë digjitale, duhet të përgatisnin programe për zhvillimin e aftësive digjitale si të pedagogëve ashtu edhe të studentëve për të rritur mësimdhënien, për të mundësuar një mësimdhënie më efikase, më gjithëpërfshirëse dhe më elastike, si dhe ashtu për të nxitur rritjen e mësimdhënies nga ana e studentëve. Zonja Zhupa, në qoftë se 26 prill të këtij viti, Partia Demokratike vin në pushtet.
çfarë masë është përkonsideruar, sepse referoj edhe këtë pyetje duke marrë parasysh se akoma universitetet momentalisht ndodhen të mbyllura dhe ne nuk e dimë akoma se kur do t'i rikthehemi gjendjes normale. Sigurisht që shpresojmë të ndodhë sa më shpejt, por derisa ajo të ndodhë, nuk konsideroj të nevojshme t'ju pyes se çfarë masë është konsideron se do të marrë Partia Demokratike për të rritur aftësitë digjitale të pedagogëve, por edhe të studentëve. Kjo për të rritur dhe për të bërë sa më efikase gjishtëpërfshirës mësimdhënien. Faleminderit. Shumë faleminderit Zalika, edhe për kolegën që do flasë sipasaj, por edhe për ju zonja Zhupa, vetëm i lutem kujdes me kohën. Ah, okay. Tash se kujdes me përgjigje. Me kohën pa tjetër do mundohem, por kjo nuk do më shmangi komplimenta njërë për gjithë ju për mënyrën se si jeni përgatitur dhe se si i shpalosni të gjithë problematikat dhe zidhjet. Pandemia na gjveshi nga propaganda që ne mund të kishim edhe në arsimin e lartë. Sigurisht na gjeti të pa përgatitur, por jo vetëm neve, por dhe shumë vëndet të tjera të botës. E keqja jonë e madhe ishte që qeveria nuk ju përgjigj situatës emergjente në mënyrë emergjente, që do të thotë nuk ju përgjigj me asnjë ndihmë studentëve, pedagogëve. Dhe të gjitha që thua ti janë 100% vërtet. Unë se që thash janë vetë pedagoge në Universitetin Shtetëror dhe ne është e vërtet, na është një sqarim për të përdorë sistemin Teams për bërjen e leksioneve online dhe të gjithë jemi përgatitur në mënyrë ekstra nga vetja jonë. Por jo kushdo e merë përsi për ta bëjë këtë, por ndoshta ka dhe kleçka që duke përgatitur në mënyrë autodidakte, ti nuk arrin dot që ta shfrytëzosh maksimalisht, po them, atë gjithë mundësit që ka bërja e mësimit online, apo edhe e provimeve online që kemi asur problematika po ashtu shumë të mëdhaja. Atëherë do ta filloj shumë shkurt që mos na bërtasi Marlini. Paketa ndihmëse për paketat që lidhen me mjetet e teknologjisë siç janë tabletat, nuk lidhet vetëm me arsimin e lartë, por lidhet edhe me arsimin e mesëm, edhe shumë kohë u bë dhe arsimi i bazë në mënyrë online. Vënja në dispozicion e lehtësirave për paketat e internetit, pra po marë pjesën bazë, rritja e trajnimeve falas online të ofruara për pedagogët, por edhe për studentët, për maksimizimin e aftësive të tyre për mësimin online. Unë shpresoj dhe ne shpresojmë që shtatori do na gjejë një situatë tjetër pandemie dhe nuk do të jemi të detyruar që mësimi online të jetë mësim parsor, por gjithsesi masat dhe trajnimet nuk bëjnë asgjë të keqe edhe në qoftë se ne kemi kthimin në auditore. Mësimi online do të jetë është një nga të mirat, po them, që na mësoi pandemia, se mund të jenë shumë mirë të kombinueshme të dyja, të përdorshme edhe në kohë normale, sidomos në vende të cilat ka akses interneti dhe ka mundësi. Futja e teknologjisë në shkolla ka qenë edhe është nga planet tona më të rëndësishme. Dhe kjo jo vetëm në afat shkurtër, pra jo vetëm në shtator, por futja edhe e lëndëve teknologjike që në arsimin bazë, pra një informatike më të mirë, pajisjeve më të mira në shkolla, por sidomos materialeve bazë dhe futja e teknologjisë në universitete. Është e papranueshme që për shembull inxhinieria apo dhe të tjera bëjnë akoma me kompjuterat të vitit 1998, ndërkohë që bota flet për robotikën. Dhe kjo është detyrim dhe do të jetë detyrim i qeverisë Basha, që sigurisht ja u premtoi këtë gjë nga ajo që shikoi dhe nga puna në teren, që mbas 26 prillit ne do të jemi në qeverisje dhe do të jetë shumë e mirë edhe për arsimin dhe për përballimin e pandemisë. Shumë faleminderit zonja Zhupa, në fakt ju përsëri se këtë edhe themi planin që PD-ja ka për të ardhur në ndihmë studentëve, por do të dija në fakt të gjithë të donin dinim se çfarë plani ka Partia Demokratike për në mënyrë që situata të tilla si pandemia, në rast se në të ardhmen do të përballemi sërish me një situatë të tillë,
sistemi ynë arsimor me qëti arsimi lartë të përshtatet dhe të ofroj studentve ndoshta jo një shërbim dhe temi një tjetë nivel me mësimi normal për të paktën sa ma afër standardeve që duhet. Qëfar du të bëjë partia demokratike për përgatitur dhe për të përshtatur të lloj terreni? Shumë i sakt. Ne nuk do donim kur dhe urojmë që s'do ndodhi kur një situatë e tillë pandemie, por nuk duhet ta marrim thjesht për pandeminë, duhet ta marrim edhe për zhvillimin normal që mund të kenë shoqëritë duke i kthyer syt në një moment të caktuar për një arsye apo një tjetër dhe mësimdhënies online. Ndaj angazhimi jon dhe ka qenë angazhim publik i kryeministrit të ri zotit Basha, angazhimi është roli i madh dhe futja e teknologjisë dhe bërja fokus te teknologjia që nga klasa e parë dhe deri në fund të cikleve të studimit. Me anë të teknologjisë ne mund të arrim që edhe profesionist, po them, që jeton sot në Kanada të ofroj shërbime për Shqipërinë, apo një profesionist shqiptar, duke që njohë shumë mirë teknologjisë, të ofroj shërbime duke qëndruar dhe jetuar në Shqipëri për Gjermaninë apo për Italinë. Dhe kjo na shërben, thashë, vetëm thjesht për pandeminë, për të kaluar një situatë, ku shërben arsimit, aftësimit dhe nevojave që kërkon kohërat moderne dhe zhvillimin teknologjisë. Ndaj ne kemi bazë, futjen e teknologjisë tash nga klasa e parë, shtimin e fondave teknologjia, mbështetjen e bizneseve që kanë me fokus të teknologjinë, për shembull të rinj, se të rinjt janë më pasionarë dhe më lejoni ta them dhe më të aftë me teknologjinë, të rinjt që do të investojnë në biznese që lidhen me teknologjinë, në 3 vitet e para nuk do të paguajnë asnjë detyrim fiskal, do të jenë të shmangur nga të gjitha tatimet e shtetit, vetëm për të zhvilluar këtë aktivitet në teknologji dhe kjo është shumë e rëndësishme. Apo krijimi i inkubatorëve të biznesit që do të ndihmojnë këto biznese teknologjike në aftësimin dhe në rritjen e aktiviteteve të tyre. E thashë në fillim që nga universitetet ndryshimi i menjëhershëm dhe vënja e parave në dispozicion për ndryshimin e mjeteve didaktike të mësimdhënies duke futur teknologjinë e fundit dhe duke futur aftësimin qoftë pedagogëve në teknologji, qoftë studentëve në teknologji, në mënyrë të tillë që të bëjmë mësim më cilësor, më me standarde europiane, por dhe që na shërben për punësimin e të ardhmes, sepse syt tash janë nga teknologjia, nga kjo shoqëri e re moderne që ka nevojë për njerëz të aftësuar në teknologji. Edhe një faleminderit. Tani kalojmë tek pjesa tjetër, tek më saktë kapitulli tjetër i studimit ton që ka të bëjë më shumë me shëndetin mendor të studentëve gjatë kësaj periudhe pandemie dhe në veçanti gjatë muajve mart-prill që gjithë e dimë ishte një izolim gati-gati i gati. Për këtë pjesë do të na flasë sërish Angela. Falenderoj Marlin. Ashtu siç Marlin i theksoi, një nga problematikat që shumë të rinj hasën gjatë ditës secioni të më njëhershëm nga mësimdhënia tradicionale. Dhe ndihmë dhjetë tek shëndeti mendor i shumë studentëve. Gjatë kësaj periudhe u ndjen një presion shumë i madh tek studentët, i cili u reflektua edhe në përfaqësimin e tyre psikologjik. U rit ndjeshëm numri i raportimeve të studentëve të cilat vuanin nga depresioni apo nga ankthi, si dhe shumë të tjerë që shfaqën problematika të theksuara me gjumin apo dha adiksione të reja të cilat mund të kenë zhvilluar gjatë kohës së karantinimit. Për këtë arsye shumë vende në botë kanë marrë masa për të ndryshuar apo për të lehtësuar sadopak barrën mentale që ka krijuar pandemia për studentët e tyre. Për shembull, podcastet janë futur si një mënyrë për të lidhur më shumë me studentët në Universitetin e Bermenit në Gjermani. Ndërkohë në Arnos të Danimarkës, zotit e më shumë studentët po inkurajohen që të zhvillojnë takime virtuale për të ndarë provojat e tyre, si dhe në Universitetin e Brunner në Londër, i cili nëpërmjet rrjeteve sociale zhvillon TikTok të ndryshëm për të ndihmuar studentët dhe për t'i dhënë ide se si ata mund të kalojnë kohën e lirë. Prandaj vendosja e mësimit socioemocional përpara punës konjektive do të ishte një ndihmë shumë e madhe për shumë student që të përshtateshin me realitetin e ri, por që
gjithashtu dhe të rrisnin rendimentin dhe eficiencën e tyre në punë. Vlen për të përmendur që jeta universitare në vetvete ka një rol shumë të rëndësishëm për jetën e gjithë studentëve, gjë që bën që dhe përgjegjësia që autoritetet apo institucionet përkatëse të jetë shumë e madhe për të lehtësuar, po them, problematikat e këtyre studentëve. Ofrimi i shërbimit të detyruar të psikologut në universitete për të mbajtur, për të mbrojtur dhe për të mirëmbajtur shëndetin mendor të studentëve si gjatë pandemisë por dhe pasaj, apo dhe paraqitja me audio dhe video të mënyrave se si të rinë pun të përballen me depresionin dhe ankthin, apo dhe vetë krijimi i klasave të posaçme që kanë në fokus shëndetin mendor të studentëve, do ishin disa zgjidhje shumë efikase që mund t'i vinin në ndihmë të rinëve që tashmë po përballen me këto vështirësi. Zonja Zhupa, gjatë studimit të planit të Partisë Demokratike, kjo problematik nuk ishte parashikuar. Duke qenë se kjo problematik është relativisht e re dhe është filluar më së shumti gjatë kohës së karantinimit dhe shkëputjes për një periudhë shumë të gjatë nga auditoret universitare. Si është qasja juaj për qasja Partisë Demokratike në momentin që do të vinë në pushtet kundrejt asistencës së shëndetit mendor të studentëve dhe a është vullneti i mirë që ta trajtoj këtë pjesë pasi është nga problematikat më të rëndësishme por dhe më të mëdha që ka shkaktuar kjo pandemi. Ke shumë të drejtë Angela, po dëgjoja shumë me vëmendje dhe po mbaja shënime edhe për sugjerimet që ti dhe se si funksiononin universitetet e tjera dhe çfarë zgjidhjesh kishin bërë vendet e tjera. Është e vërtetë që në programin, në planin ton nuk e kemi dhënë detaje në lidhje me shëndetin mendor të të rinjve të studentëve, por që është një pikë që nga pandemia patjetër duhet të ketë fokusin ton. Unë e kam hasur vetë me studentët të cilët ishin përgatitur për të ardhur për të studiuar në Tiranë, kishin thurur ato ëndrat e një jetese larg provincës së tyre se po vinin do bëheshin student në Tiranë, se ku do jetonin etj. Dhe nga i momentu gjetin që do jetonin prap në vëndin e tyre, ku ata ndoshta kishin ato ëndrat, ju e keni parë se si është universitetit dhe dëshira. Dhe këto të gjitha ndikojnë në psikologjinë e studentëve apo lidhjet që mund të kenë pas në Tiranë dhe kur detyrohen të kthehen prap në vendin e tyre etj, po e marrë në kontekstin social. Ke shumë të drejtë. Partia Demokratike ka fatin që në ekipin e vetë të ketë njerëz specialistë, qoftë të shëndetit mendor, qoftë të psikologjisë, njerëz që mund të ndërtojnë paketa shumë të mira ofrimi ndihme për studentët, duke marrë parasysh dhe gjithë këshillat e tyre tua, më falë këshillat e tua për podcaste, për takime virtuale, për takime ndoshta edhe ku një pedagog flet dhe të tjerët dëgjojnë apo bashkëbisedimet hapura apo talk show të hapura të cilat do t'i shërbenin shumë mirë mirëqenies apo atyre kafeve virtuale, po them që që do zëvëndësosh mishënjës mendore të studentëve. Është shumë e rëndësishme, sepse në këto kohë mund të arrim edhe në vendimarje ekstreme, qoftë vetë izolimit, qoftë vendimarje që lidhen pastaj që shoqërohen apo me anoreksi, apo me problemet tjera të shëndetit, apo dhe ajo me ekstremja që nuk duam kur që dhe ta përmëndim si që mund tjenë vetvrasjet nga mbyllja e tepërt apo nga izolimi tepërt. Ndaj do ta shikojmë me prioritet, do ta kemi në fokusin tonë dhe pa tjetër që këshilla tuaja janë shumë të vlefshme dhe unë ju falenderoj që risollët në vëmëndi. Falenderit Zonja Zhupa, në fakt është kënaqësi që përpos edhe gjetjeve dhe rekomandimeve tjera dhanë edhe një rekomandim që programi opozitës base e kishte anashkaluar apo është në sakt një lloj nën pike e asaj çfarë duhet bëhet. Megjithatë, përpara se Zalika të bëj përmbledhjen e gjithë studimit që ne kemi bërë gjatë këtyre dy javëve, do doja të lexoja një mesazh që na erdhi në chat nga studenti Getian Kekaj, i cili pyet se çfarë programi ka Partia Demokratike për të luftuar fenomenin e plagjaturave në radhët e stafit akademik. Unë e prapë këtë disë se sa arritë ta se dhe shëtë përmënda të këpjesa e kërkimit shkencor, nëse nuk disiplinojmë pjesën e
mësimdhënësve, pjesën e pedagogëve, pjesën atyre që kanë marrë titujt, duke kaluar në filtrin e plagjaturës, ne nuk kemi pse flasim fare për kërkim shkencor, për dyra kursi, për tema diploma studentëve, ku nuk japim shembullin nga vetja ajo. Kështu që sistemi i filtrimit, po them sistemi i kontrollit do të jetë një sistem që nuk do ta bëj qeveria, sepse folëm më shumë për autonominë universitare dhe nuk mund të pretendoj që do të bëj qeveria kontrollin e universiteteve, por qeveria do të jetë shtysja, monitorusja dhe ndihmësia, ndoshta me fonde dhe me sisteme dhe me praktikat më të mira europiane që universitetet të krijojnë sisteme dhe të bëjnë pikëzimin, po them, e pedagogëve edhe në bazë të kërkimit të tyre shkencor dhe në bazë të kësaj pjesës së plagjaturës. Nuk flas për kërkim shkencor, plagjaturën e nuk e quaj fare as si pjesë të kërkimit shkencor, por e quaj anti-kërkimin shkencor dhe anti-shkencën. Faleminderit zonja Zhupa, fjala i takon Zaligës. Faleminderit edhe një herë Marlin. Në përfundim të diskutimit në bazë të analizës dhe diskutimeve të zhvilluara gjatë kësaj hapësire, ne trajtuam tekstuam nevojën për shfuqizimin e pikave të caktuara në nenin për ligjin për arsimin e lartë me qëllim rritjen e ndikimit të stafit akademik në bordin e administrimit. Gjithashtu kur konsideruam të nevojshme rritjen e peshës të votës të studentëve në 20-25% për të rritur kështu mundësinë e studentëve për të marrë pjesë në veprimtaritë administrative, veprimtaritë vendimtarëse të universiteteve. Shfuqizimin e VKM-ve ku përcakton nevojën e marrjes së statusit të kandidatit të personave që do të kandidojnë për të qenë përfaqësues të studentëve në bordin e akreditimit, në bordin e administrimit dhe gjithashtu zgjedhjen e tyre me jo tashmë nga ministria përgjegjëse, por do të dalë si përfaqësues i studentëve në bordin e administrimit, kandidati i cili ka pasur votimin më të lartë nga studentët. Gjithashtu ne konsideruam të nevojshme plotësimin e tre kritereve nga kandidati për përfaqësimin e studentëve në bordin e administrimit, ndër të cilat ne konsideruam të nevojshme mos përfshirjen e tij në asnjë forum politik, të ketë mesatarën 8 në momentin e shfaqjes së kandidaturës së tij dhe mos të ketë ndime të formës të prerë gjatë kësaj periudhe dhe në vazhdim. Ne konsideruam gjithashtu të nevojshme që Agjencia për Monitorimin e Cilësisë së Arsimit të Lartë jetë e pavarur nga pushteti ekzekutiv dhe në duke ju nisur edhe nga situata aktuale, konsiderojmë të nevojshme që të parashikohet në ligjin e arsimit të lartë nevoja e përfshirjes së mësimit online si një nga metodat e zhvillimit të mësimdhënies tashmë dhe në Shqipëri. Krijimi i një fondi rezervë, ashtu siç dhe ju përmendët, dhe ne konsiderojmë të nevojshme për studentët të cilët vinë nga familje në nevojë dhe që kanë të pamundur aksesimin në mësimdhënie, duke u bërë kështu atyre duke i shasur ata më shumë në internet dhe gjithashtu me pajisjet e nevojshme digitale që bëjnë të mundur aksesimin në mësimdhënie. Zhvillimi i praktikës dhe i punëve në laboratore konsiderohet të për i rëndësishëm për forcimin e njohurive të studentëve në lëndët përkatëse që ata ndjekin. Prandaj ne konsiderojmë të nevojshme dhe të mundur gjithashtu që të bëhet një alternim i orëve për të ofruar këtyre studentëve të paktën zhvillimin e orëve fizikisht në laboratoret përkatëse. Mbi aftësitë digjitale në universitet, sikurse ju dhe ju theksuat, është e nevojshme në drejtimin e Ministrisë së Arsimit, por edhe në bashkëpunim me donatorët apo organizatat të cilat punojnë me aftësitë digjitale, në shtrimin në trajnime intensive sikurse të pedagogëve, të stafit pedagogjik ashtu dhe të studentëve për të bërë kështu të mundur rritjen e aftësive teknologjike të dyja palëve dhe zhvillimin të një mësimdhënie dhe mësimdhënie sa më efikase për të dyja palët. Mbi kërkimet shkencore dhe cilësinë e arsimit ne kemi konsideruar të nevojshme të ndërmerren hapar për implementimin e rekomandimeve të Këshillit Evropian në lidhje me rekomandimet që Këshilli Evropian do të hartohet në strategji që të mbulojë të gjithë nivelin e arsimit, të bëj programin e zhvillimin e strategjisë së specializimit SMART dhe gjithashtu të siguroj pjesëmarrjen më e lartë në horizont 2020. Të rriten shpenzimet për kërkime dhe zhvillimin me një normë rritje rreth 54% të ardhurave me një nivel 1% të PPB-s për një periudhë kohore prej 10 viteve.
të bëhet prioritet të rritja e shpenzimeve në arsimin e lartë si një element i rëndësishëm me impakt të drejtë për drejtë në zhvillimin social dhe ekonomik të vendit. Gjithashtu, rritja e pagave të stafit akademik konsiderohet e nevojshme nga ana jonë për si një mënyrë për të rritur cilësin e mësimdhënies. Mbi shëndetin mendor, ne konsideruam të nevojshme ofrimin e të shërbimit të detyrueshëm të psikologut, krijimin i përmbajtjes audio dhe vizuale, mbi mënyrën se si do të menaxhohet stresi, ankthi dhe shqetësimet të ndryshme që studentët kanë ndjekur gjatë periudhës së pandemisë, por dhe në vazhdimësi. Krijimi i disa klasave të cilat kanë në fokus shëndetin mendor të studentëve dhe të mësoj atyre mënyrën se si të menaxhojnë dhe të krijojnë orë të përshtatshme për të shkëputur nga këto lloj ndjeshësira. Shumë faleminderit zonja Zhupa që ishit sot me ne. Kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit kolegës, faleminderit gjithë kolegëve që folën, faleminderit ju, zënja Zhupa, për gatishmërinë dhe ju urojmë suksese në garën tuaj në Vlorë. Natyrisht që ka qenë një mundësi shumë e mirë dhe ka qenë një ndër projektet më interesante ku ka marrë pjesë, për këtë besoj që flas në emër të gjithë kolegëve. Dhe i falenderoj në radhë të parë Skydivin për këtë mundësi ka ishtë mirë. Falenderit Fondacionit Shqyqëria e Hapur për Shqipërinë. Falenderit gjithë atyre që në ndoqen në rrjetet sociale. Urojmë që të kemi mundësin punën në projekte të ngjashme për sërisë bashku. Falenderit shumë për mundësin që më datë që të komunikoja me të rinë, ka ishte zotë, ka ishte informuar, ka ishte mirë artikuluar që janë shpresa jonë për një të ardhme më të mirë për Shqipërinë. Më vjen mirë dhe rekomandimet që këshin zjedhur dhe pa bërë politikë, të gjitha rekomandimet tregojnë që në 8 vite Shqipëria ka dështuar dhe është koha që ato rekomandime që gjenden pothuajse 100% në planin e Partisë Demokratike të zbatohen nga ne dhe me 26 të kemi ndryshimin që meritojnë çdo shqiptar. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe nga ana ime, Ina, për bashkëbisedimin me studentët, për gatishmërinë, sepse e dim që është periudhë intensive, dhe për shpalosjen e programit Partisë Demokratike për arsimin e lartë. Natyrisht shumë faleminderit studentëve dhe mentorëve që ka punuar me ta për përgatitjen e tyre. Sikur se thashë në fillim, kjo ishte një nga përballet, por studentët të këtij grupi do të përballen edhe të shtunën në një takim tjetër dhe studentët e grupit tjetër janë kryer tashmë dy takimet, po themi, se përballet nuk është fjala e duhur, gjatë kësaj jave. Të dyja grupet do të përgatisin një dokument politikash me një analizë të shkurtër të situatës dhe rekomandimet konkrete që ja u bën dhe të ditura sot dhe ne do t'i ndajmë ato me ju. Dhe qëllimi është që ta vazhdojmë këtë dialog dhe këtë bashkëbisedim edhe pas 25 prillit, sido që të jetë të thuash rezultat. Tati, pra ne na intereson që të flasim me liqëbënës qofshin në opozit apo në opozit, që zëri i të rinjve të studentëve me cilin e punojmë, po edhe për të i tyre të mund të të qohet edhe në vendimarje. Kështu që kjo është plani, po themi, me të cilin po punojmë dhe shpresojmë që të kemi mundësi për të arduar dialogun. Faleminderit edhe njerë dhe për gëzim me studentëve dhe Faleminderit. Mirupafshim.